Një pasuri kombëtare që ka falur Zoti rrezikon të dëmtohet nga ndërtimi i një heci. Shëndetësimi është ngritur nga banorët e fshatit Mallësh, i cili ndodhet në pjesën e vargmaleve të Skënderbeut, ku vendahen dy njësitë administrative të Matit dhe Kurbinit. Banorët të cilët janë ngritur në protest thonë se në zonën e tyre ka nisur ndërtimi i një heci, i cili po dëmton natyrën dhe do lej pa ujë të pishëm dhe vaditës të gjithë fshatin. Sipas banorëve, zbatimi i këtij projekti ka nisur pa u konsultuar me komunitetin, ndërsa thonë se janë falsifikuar firmat. Shqetësimi jonë është që një firmë bashkëpunim me ish kryetarin e komunës nga 2012 deri në 2016 fshevras poplit këti kësa ilaqe dhe poplit Malleshit dhe fshevras edhe nga unë si kryet plak është ba projektime dokumenta false duke filluar nga 2012. Këtë ujë të pishëm e kemi përdorë brez pas brezi të gjithë silaqe 6 fise. Na duam ujë. Nuk duam me na marr kushtin. Vjen një firmë, domethënë don me marr ujin, ma përdor për nevojat e veta personale. Ku nuk ka bën asnjë konsult me pop, me fshatin. Nuk ka bën asnjë një konsult me njerëzin, këto njerëz që kanë arsyetuar, janë për te as janë kundër ndërtimit të këtij testi. Këtu po kryen punim edhe këto nuk janë marrë vesh me ne, me popullin se çfarë po bëhet. Tu vjen bëjnë gërmime pa ditë gjë se çfarë do të bëhet këtu. Ndërkohë që kjo është një zonë, turistike, një zonë që mbrohet nga shteti. Son që atë jetoj fëmijët e mi nesër mbi ne mlidhen çapaj se nuk kanë ku të jetojnë, që përkund sa të kemi ujë, kemi gjithë, na kanë lënë dëm baba dëm të vjetrit. Po ki ministër që nuk merr vesh për popullin, na shkojmë të mita në qend. Na shojnë deklaratë që popullit mita në qend. Nuk na konsiderojnë as nuk na jap kush asi përgjigje. Vjen e punojnë sa tani se ku i kanë marrë drejtën, një zyrtar shteti nuk i shpjegon popullit se çfarë bëhet në atë firmë. Uj dem baba dem e kemi pas. Kemi pas mulle, kemi pas me vadit tokë. Par tërë nga kanë lanë, e është një dhuratet më vitë zëtë që nga kanë lanë. Këto dunë me nga morë, pa nga dhënë asë i lojë përgjigje. Banorët kanë paralajmëruar për shkallëzim të protestave nëse nuk do të reagojnë institucionet për pëzullimin e këtyre punimeve që po dëmtojnë rënd fshatin në të cilin ndodhen dhe vepra historike e kulturore. Procedurat për zbatimin e këtij projekti kanë nisur që në vitin 2012, ndërsa leja përfundimtare është dhënë në vitin 2016.